Me 24 orët e fundit, nuk e kam fituar dot betejën me sëmundjen 4 qytetarë. Dy prej tyre, 57 vjeçare nga Shkodra dhe Dibra, një pacient 75 vjeçar nga Durrësi dhe një paciente 81 vjeçare nga Tirana. Situata në spitalin infektiv vijon të paraqitet e rënduar. Në 24 orët e fundit ka shtim të pacientëve dhe në mosha të reja. Aktualisht janë të shtruar 72 pacientë në këtë spital, 8 pacientë janë në terapi intensive, ndërsa 4 prej tyre janë të intubuar dhe në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 420 testime për të dyshuar me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 83 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 38 raste në Tiranë, 12 raste në Berat, 6 raste në Durrës, nga 4 raste në Shkodër, Elbasan, Vlorë, 3 raste në Kruj dhe Kukës, 2 raste në Urën Vajgurore dhe në Përmet, dhe nga një rast përkatësisht në Lezhë, Mirdit, Gjirokastër, Burqis dhe Himarë.